Faleminderit shumë Xhamal, faleminderit për ftesën. Në fakt, mendoj se ka qenë pak punë fatit, fakti që unë kam arritur në Ukrainë, për shkak që besoj që gjithë e dim për raportet politike mes Kosovës dhe Ukrainës dhe pamundësinë që gazetarët e Kosovës të raportojnë nga zonat e luftës. Ne kur vetëm kishim planifikuar të shkonim në Poloni, sepse në fakt qëllimi i redaksisë është të dërgojmë një ekip në Poloni. Personalisht kam menduar gjithmonë që duhet të ndohet futem në Ukrainë, edhe pse dihen rrethonat dhe dihet se sa problematike është. Dhe mungesa e përvojës së gazetarëve, unë e konsideroj vetën ndër gazetarët tre dhe nuk kam pasur ndonjëherë përvoja të më parshme të raportoj nga zona të luftës, edhe kam provu me lexu dhe më shumë kam lexu se si raportohet për luftën, se si se sa raportohet për kufinin, sepse ka qenë një nga synimet që të arrim atje. Kur kemi shku në Poloni, kemi qenë unë edhe kamermani i KTV-s, Vigan Marina, ka qenë një drom e refugjatve dhe njerëzve që po iknin luftës dhe po shkonin në një shtetë të sigur, por me gjitha ta njerëz që i takonim, flisnim me ta, ata i kishin shpëtuar me të keqës dhe problemi ishte për te i kufiri që farë pëndote, sepse me gjitha ta, me krejt problemet që ata kishin lënë, i kishin lënë shtëpit, pjesa me madhe dhe tafërmëve, tafërmit, ata tashme nuk kishin të rizikuar nga bombardimet dhe sulmet ruse. Dy ditët e para, kur kam arrit në Poloni, përshka këtë kisha shku disa ditë para kamermanit, përshka këtë ishte organizimi një konference, edhe në atë konferencë po të arrasin më po shumë gazetarë edhe të Ukrainës, edhe të Rusisë, edhe biseda e vetme që e kam bo me ta ka qenë se si të futem ne kosovarët, gazetarët kosovarët në Ukrainë. Kur edhe gjatë qëndrimit në vijen kufitare, ku në Medika, ku ishte pika kryesore, ku kalonin refugjatët e Ukrainës, me krejt vullnetarët edhe organizatat ndërkombëtare, kryesisht humanitare që përqëndronin atë pjesë, pyetjet tona ishin a ka ndonjë shteg se si të kalojmë dhe do të ishte e qartë që ne nuk duhet të futemi ilegalisht, por duhet të futemi legalisht. Ditën që kam planifiku me u fut, kam qenë e vetëdijshme që ndoshta nuk do të më lejojnë dhe kjo pasaj ka ndikuar ndoshta edhe në raportim sepse kam qenë e papërgatitur. Me vete kam pas një laptop, e kam pas një telefon të punës dhe një tripod dhe nuk kam pas asgjë tjetër personale dhe pasaporte normalisht dhe gjitha ka qenë komplet ajo që kam pas me vete nga Polonia në Ukrainë kanë qenë këto. Kur jam fut në pikën kufitare, kam zhjith qëllim shumë pikën ku kishte shumë pak levizje, ishte sepse ishin disa fshatra në zonën e Ukrajinës dhe Polonis, të cilet në kushtet të zakonshme, kur nuk ka luft, qytetarët kalojnë, kanë lidhje familjare ose micore dhe kalojnë nga fshatin në fshat, pa e kaluar pikën ku kalojnë automjetet të rënda veturat, autobuset, dhe strategikisht, mendova që kontroli do tjetë shumë i vogël nëse kaloj ka këmpësoret, por pa e kuptuar mirë sfida që farë dhëtë me përcilnin më pas. Jam futur në atë pikë dhe për qudin time, sepse unë kur ua kam dhëmë pasaportën, dy zyrtarve policore që kanë qenë në spërtel, vetëm kanë tentuar të ma skanojnë, themi dhe për disa herë me radhe, kure kam po që nuk po arrinë, njëra nga to ka thonë që pasaporta juaj paska kualitet shumë të dobët dhe vetëm kure poshë vullën dhe aty e kuptova pak realitetin, kisha dalë me një fshat edhe tash nuk dija çfarë bëja, sepse isha pak e papërgatitur dhe aty ka fillu sfida, sepse është dashur të kalojnë disa fshatra, unë isha vetë, nuk ish njëri tjetër dhe ishte pak sfiduse se çfarë po bëja me një fshatë e Ukrajinës, pas një njëri dhe si do të cia tutje. Pastaj është dashur, sepse nuk ishte autobus, kishte vetura afër kufirit, kishte vetura private, por që një vullnetar nuk me rekomandoj të futesha në to, sepse ishte rrezik, edhe ata dyshonin në sicilin person të huaj,
deri në pikën ku arria gjej autobus dhe mu me duke që edhe pse isha futur legalisht, themi, përmes pikës kufitare, e kisha një ndjenjë që jam futi legalisht dhe për mu ishë shumë e rëndësishme që mu largu sa ma shpejt nga i fshat. Kam bo në fakt disa orë kom, deri sa e kam gjejt një stacion dhe një autobus që do të nisej për në qytetin e Lvivit, një autobus lokal, edhe kur isha në Poloni, në fakt vullnetarët më kishin thënë që autobuset lokal i nënshtrohen shumë pa kontrollave, sepse nëse nuk gabojmë, kam kalu 6 post bloqe nga fshati, Shenja, nëse nuk e kam gatruar emrin, deri në Lviv ishin 5 ose 6 pëzbloqe të policisë, ose nuk ishin tipik ushtar, për ishin themi gjysëm ushtar vullnetar, që dilnin bënin roja për sigurin e Ukrajinasve. Udhtimi ka qenë jashtëzakonisht i zërshëm, ka qenë sfidus, sepse për çudin time në Ukrainë shumë pak njerëz e njohin gjuhën angleze, ma dje dhe gjeneratës ma të re dhe është gogja problematike të merësh vesh me ta. Dhe kur arri në Lviv të duket që është një qytet komplet normal, sepse ka shumë njerëz, ka shumë qarkullim, por një situatë e tillë dhe një përshtypje të tillë ki deri në momentin kur fillojnë sirenat, fillojnë alarmet, ndonjëherë trame, ndonjëherë reale për mundësin e sulmeve. Ditën që kam arritun, ka qenë një ditë të gjysmë pas bombardimit në aeroportit në afërsi të Lvivit, ishte vetëm disa kilometra, dhe ajo, si pas gazetarve ndërkombëtar që i kam taku a dit ka pas më së shumti alarme deri në atë moment, për shkak që rreziku i sulmeve ishte i madh, pastaj kur arrin një person i vetëm që se njen asë një njeri në Ukrajinë, është problem edhe akomodimi, edhe se si gjindesh, edhe komunikimi me gazetarë, por me gjithat, qandra e medjave në Lviv është mirë organizume dhe ju del në ndim gazetarëve dhe nuk është shumë procedurë vështirë të kalosh filtrat dhe të ndimojnë ndoshta edhe për akomodim, sepse për ironi, unë në fakt nuk e kam ditur deri sa kam arritur në Lviv. Në Lviv ka qenë sfidë, s'po ku ditët që kam qenë unë, sfidë vërtetë madhe gjash një vend, sepse një piesë madhe e qytetarve të Ukrajinës nga qytetet që tashme ishin shkatruar, ishin zhvendosur në Lviv dhe konsideranin atë si zonë të sigur dhe edhe çmimet ishin problematike, edhe faktit që gjash një dhomë të lirë në një hotel në qandër të Lvivit ka qenë një zakonisht problematike. Mendoj që rrugtimin tim në Ukrainë e ka bërë shumë problematike fakti që kam qenë vetëm, sepse jam nënshtruar shumë kontrollave edhe të policisë edhe të ushtrisë, sepse çdo person që sillej vetëm ose që andej vetëm me një kamerë dhe me një tripod, duke i çuditshëm për ta. Ne kemi shku me bo një reportaj në afërsi të një kishe, në fakt në një kishë, ku në atë kish shumë vulletar njërës më shuar të cilët nuk mund të ishin pjesë aktive e luftës, bënin mjetë ndimse, punanin mjetë ndimse për ushtrinë, si rjetat e tankëve e mjetë të tjera, dhe ka qenë distanca dikun do shta 10 metra nga kjo kish, kur unë kam parë spa ku kanë qenë po supozoj 500 njerëz, gra dhe burra të rinj në një objekt shumë të vogël që prisnin në radhë. Edhe në mënyrë instinktive kam shkrepur një foto. Pa e ditur dhe ka qenë definitivisht shkrepje naive, sepse nuk e kam ditur çfarë është ai objekt, sepse unë ansha vetëm. Dhe ajo ka rastësisht që është objekt i regjistrimit të ushtarëve të rinj, vullnetar, dhe nga aty për shembull kanë ardhur shumë ushtarë dhe më kanë kontrollu sepse po bëja foto, sepse po i rrezikoja ushtarë të rinë, se njëjtë kishte ndodhur në një qytet në afërsi ku pas një incizimi të një gazetarje kishte ndodhur një bombardim dhe një pjesë e vullnetarëve ishin vrarë. Kam kalu disa orë kontroli edhe ka qenë situata më ironike sepse ata kontrollonin vizat e mia paraprake.
dhe gjitha pyetjet e ushtarve, sepse unë futa në kazerm, gjitha pyetjet nga komandanti dhe më poshtë ishin për ndonjë lidhje të mundshme me Rusin, nëse kisha vizituar ndonjëherë Rusin, nëse kisha punuar ndonjëherë për Rusin, nëse kisha marrë ndonjë projekt ose ndonjë transakcion bankar ndonjëherë nga Rusia, dhe kontrollonin vizat, asë me kisha vizën amerikane ose britanike, dhe kontrollonin me një lloj si drite, nëse janë originale ose jo, dhe frika ime ishte nëse po më pyesin se ku e kam vizën për Ukrainë, dhe ata i kontrollonin të gjitha vizat, por nuk më pyesnin pse nuk kam vizë për Ukrainë. Kjo nënkupton që megjithatë njerëzit në Ukrainë nuk ishin të ngarkuar sa e mendonim ne me situatën politike, pjesa më e madhe e njerëzve as që e dinin që duhet të kesh vizë për Ukrainë. Dhe frika që e kam po ose panika që e kanë, që mendoj që me të drejtë, sepse është situatë lufte, që çdo person i huaj në mënyrë të drejtë për drejtë ose indirekte mund tjetë në shërbim të Rusis, ka qenë e jashtëzakonshme, këtë ma ka thënë edhe një prokuror të cilin e kam takuar, i cilin ka rekomanduar, tha pasi e vetëm, nuk e bërë mirë që ke ardhë vetëm, sepse me që ta duhet të ndësh me ekip, sepse këtu gjithë gazetarët ndën me ekip, nuk e asë përkthys, asë gjë tjetër, dhe është problematike të përbalohet. Lvivi, kur kemi qenë, nuk ka qenë një zonë rrezikshme, por qëllimi im ka qenë absolutisht të arrijë në Kiev. Ne kam biseduar edhe me Julin, sa isha atje, sepse duhej një akreditim shtes, akreditim ushtarak, që të arrijej në Lvivi dhe të raportojnë nga zonat e luftës. Unë kisha aplikuar për akreditim, me gjitha tunë para se të nisësha për në Poloni, vetëm e kisha biletën këthyse, i kisha ditet e caktuar, ajë që nuk mund të ndryshoja orarin. Në qandrën e medjave në Lviv ka pasur shumë gazetarë, cilët shpeshari bënin udhëtimet së bashku për sigurie dhe për koordinim me të letë. Më kujtohet, ka qenë, nëse nuk gabojmë, 23 Marsi, kur ne kemi vetëm, ishte një grup që atë kohë kishte 20-30 gazetarë në Telegram, që se cili për i tyre punon të nga qandra e medjave në Lviv, dhe kemi planifiku që 4 gazetarë të shkonim bashk në mbrëmje në Kiev. Lvivi nga Kjevi me udhimi me tren ishte dikon 8-10 orë. Kemi, vetëm unë nuk e kisha akreditimin u shtarak, sepse merte disa ditë ko për të bërë edhe pse kisha aplikuar. Ka qenë një gazetare Kiev Independent dhe dy gazetare tjera, dhe unë fatkeqësisht ose fatmirësisht, kur kam shku në stacion të trenit, gjatë e kam ble biletën, por kur jam futur në tren, më është kërkuar akreditimi u shtarak, dhe në munges të ti jam këthyër sërish në hotel. Ne këshim planifikuar që gjatë tër natës të utonim dhe në mëngjes të vetëm të ishim në Kjev. Ato ditë Kjevi ishte në gjandje gogjat rëndë, kështë shumë bombardime. Pas ditën e së nesërmes, njëra nga gazetarët e cila në fakt edhe në bisedë me të direkte që kam pasur edhe përmes telefonit, ajo pati insistuar që është kotë vish pa ta kreditim, sepse ti do t'jesh, ti mund të silësh në Kjev, por ti nuk mund të nxjerrësh telefonin se gjithë kund të kesh kontrol nëse e ki akreditimin nga ushtria ose jo. Pas ditën e së nesërmes, kjo gazetare, Oksana Baulina, është vrarë. Dhe aty ndoshta e kemi, pastaj kemi shkruar edhe në grup, tash në këtë grup, në këtë Telegram janë po 200-300 gazetarë, po ato kohë kanë qenë 20-30, jo më shumë gazetarë që funksionanin atje, dhe aty e shes sa është kufiri i holë mes jetës edhe vdekjes për gazetarë që raportojnë në zona të luftës. Edhe redaksia më rekomandon të më fakt që të më shkoja, sepse pa akreditim ushtarak, ne nuk ishim shumë jetë, sepse kur e merri akreditimin ushtarak, mandej në qandra e media, jave të pajiste me helmeta, me antiplombe, me gjëra tjera, po në situatën që ishim, ne nuk ishim shumë jetë dhe nuk ishim njerës që i njëhnim me tutje. Përvoja ka qenë disa ditore, dikon 6 ditë, po ka qenë përvoj absolutisht interesante edhe që unë do të apërserisja, po të me vend të mundësia edhe 100 herë,
sepse ndoshta duke qenë gazetar të Kosovës që vetë e kemi përjetu luftën, edhe pse unë kam qenë fëmijë 7 vjeç në luftë, po megjithatë historitë e tyre kanë qenë shumë të afërta me historitë secili të prej nesh, edhe nuk po flas për empati, se besoj që secili gazetar ka empati në situata sidomos të luftës, por ne e kuptonim më mirë se sa është e rëndësishme të raportohet për njerëz cilët sot nesër mund të mos jenë, e sot janë. Kemi taku shumë gjatë disa ditëve që kemi qëndru para se të fillonim raportimin në Poloni në një konferencë. Ka qenë një gazetare ukrainase e cila refuzonte, ne kemi qenë 3 gazetare nga Kosova në atë konferencë. Një gazetare ukrainase që refuzonte të ulej në një panel me gazetare të Rusisë, sepse i konsideronte që ata po kontribonin në luftë qoftë edhe duke mos e raportuar të vërtetën dhe në shikim të parë duke një mbi reagim ose reagim emocionali një gazetarje që kishte marrë lajmërim që jeta e saj është në rrezik, mund të kidnapohej dhe të vritej sepse ishte në listë të Rusisë dhe i ishte dashur të largojmë në Poloni. Dhe pas konferences e intervistova gazetaren ruse e cila ishte në Poloni dhe kur kamerat ishin të fikura në konferencë, sepse nuk ishte me incizim konferenca, ajo fliste shumë kundër pushtetit të Putinit dhe kundër luftës. Kur e mora në deklarat momentin që i kërkova një përgjigje për situatën politike ose situatën e luftës, ajo tha që a mundeni vetëm të mos me pyesni për luftën, sepse unë nuk mund të flas për luftën. Dhe për mu nëse ajo konsideroi si një gazetarët më kunder pushtetit të Putinit dhe nëse gazetarja që ka më shumë të qëndrime të kunder ta ose më kritike ndaj pushtetit të Putinit, nuk u zonë as të flas për luftën, atër paramendoni që farëndod me gazetarët tjerë. Gjatë sa kemi qëndru në Ukrajinë, kemi bisedu me shumë njerëz, sepse është, ka qenë shumë interesante të shihet se si një qytet i tërë është organizuar për të ndihmuar luftën qoftë dhe në mënyrë jo të drejt për drejt, ku për shambull ka pas shumë biznese ose shumë iniciativa qoftë për të shtypur bluza me motët të luftës, qoftë për të bërë një pun tjetër dhe ato produkte të shesin anën banë botës me mesazhe kundër luftës e Ukrainës, kundër luftës e Rusisë dhe me mesazhe pro-Ukrainës dhe në këtë mënyrë edhe të ndihmojnë luftën, sepse gjitha mjetet për shambull kemi shku në një objekt ku mbajshin përveç iniciativave humanitare për të ndihmuar refugjatët kalonin në Poloni, shtypnin në mënyrë të vazhdueshme me bluza dhe tash me kishin arritur disa milion shitjen e tyre online dhe gjitha parat i dërgohin ushtrisë. Nuk ishte asnjë biznes që funksionon të vetëm për veti, çdo gjë funksionon të edhe për ushtrinë dhe aty është se nga qytetari parë deri tek qytetari i fundit, nëse jo për mes angazhimit të drejtë për drejtë në luftë, ata e ndihmonin në një formë ose në formën tjetër luftën në Ukrainë. Për mua ka qenë përvojë absolutisht e jashtëzakonshme dhe ndoshta jo vetëm unë besoj që secili gazetar në Kosovë po ta kishte mundësinë si unë do të raportonte prej luftës dhe më vjen keq që ne ende për shkaqe politike nuk kemi mundësinë në mënyrë më detajuar me raportu prej zonave të luftës sepse besoj që do të kishte raportim më të vazhdueshëm edhe më konsistent nga secila zonë. Faleminderit.